Presidenti francez Emmanuel Macron u prit në Berlin nga kancelarja Angela Merkel në kuadrë të negociatave për të marrë mbështetje për planin e reformimit të Bashkimit Evropian. Në një konferencë të përbashkët për shtyp, dy liderët u shprehen optimist se brenda muajit qershor do të kenë një vizion të qartë për kontinentin. Në takimin e sotëm kemi rënë dakord që në Këshillin Evropian në muajin qershor duhet të marrin vendime të rëndësishme për të dhënë Evropës një shtysë të re. Kjo është e nevojshme për të dhënë qytetarëve evropian përgjigje për sfidat e mëdha aktuale. Gjithashtu dua të theksoj se brenda qershorit duhet të zgjidhet edhe çështja e reformimit të sistemit të azilit. Ndërsa presidenti francez tha se nuk ka kohë për të humbur, por duhet punuar fort për të ardhmen e kontinentit dhe Unionit Evropian. Cette invitation et je suis très heureux. Brenda e qershorit kemi për qëllim të prezantojmë një vizion të përbashkët për kontinentin që vendoset në rrezik nga nacionalizmi i fortë që mbizotron në disa vende. Tani është periudha vendimtare për të punuar për të ardhmen e Evropës, pasi sovraniteti joni i përbashkët po vendoset në provë. Sa i takon menaxhimit e emigrantëve në Europë, mendoj se duhen element solidariteti të jashtëm dhe të brendshëm për këtë në Union. Dy liderët biseduan edhe për konfliktin në Siri, marrëdhëniet me Rusinë, si dhe për luftën tregtare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës.